Në Kosovë, partitë politike po përpiqen të përfshinë në radhët e tyre pjesëtarë të shoqërisë civile, duke i prezantuar ata si përforcime në prag të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 8 qershorit. Analistët kanë vlerësime të ndryshme për këtë lëvizje. Një pjesë pohojnë se kjo e freskon skenën politike, ndërsa të tjerë thonë se kjo mund sabotojë shoqërinë civile dhe misionin e saj. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Zyrtarisht fushata për zgjedhjet parlamentare të 8 qershorit në Kosovë fillon në fund të muajit maj, por ajo realisht është në vlug të saj. Karakteristike këtyre ditëve është nxitimi i partive politike për të prezantuar përforcimet e reja, posaçërisht me anëtar të rinj nga shoqëria civile. Bashkimin e pjesëtarëve të organizatave jo qeveritare me partitë politike analistët e vlerësojnë në mënyra të ndryshme. Fisni Korenica nga grupi për studime juridike dhe politike thotë se zhvillimet e tilla janë fushat zgjedhore. Shumica e aderimeve, nuk po them të gjitha, por shumica e aderimeve në parti politike nuk janë bërë për të ndryshuar qëllimet e këtyre partive politike, por janë bërë për të ndryshuar formatin dhe metodat e bërjes së fushatës paraelektorale. Kështu që nëse kjo është mënyra se si duhet të ndryshojë skena politike, unë mendoj që është një çështje e gabuar edhe prej disa individëve, jo të gjithëve, s'po them, por edhe prej vetë partive politike që shpërdorin të kaluarën, por edhe disa njerëz të këtij sektori thjesht për të krijuar imazh të fituarës në këtë fushat paraelektorale. Ndërsa Naim Rashiti nga grupi ballkanik për politika thotë se këto largime kanë ndodhur edhe më herët dhe sipas tij këto kanë dy qëllime. Partitë politike kërkojnë që ata freskohen, sepse politika dhe partitë politike, strukturat politike kanë vetën shumë të vjetruara. Dy, çështja është se këta njerëz të shoqërisë civile apo intelektuale apo individ nuk kanë mund të gjejnë veten në kuadër të burokracisë institucionale, thënë shkurt nuk kanë mund të inkuadrohen pa qenë pjesë e partive politike. Kjo kulturë që është krijuar institucionale këtë kohë ka ngushtuar hapësirën që kuadri i duhur të punësohet në të marrë pozitat e duhura në institucionet politike, në institucionet e vendit. Por a e kanë dëmtuar rolin e shoqërisë civile këto largime? Zoti Korenica thotë se shoqëria civile nuk është e individëve, por qëllimet e këtyre largimeve e kanë dëmtuar atë. Mendoj që për shkak të një keqpërdorimit që po i bëhet kësaj dukurie, natyrisht që sektori i shoqërisë civile në përgjithësi po pëson dëme në kredibilitetin në opinionin publik. Me që unë dua të rikujtoj që shoqëria civile nuk guxon të ketë mision politik. Shoqëria civile është një opozitë civile e të gjithë skenës politike, jo vetëm në pushtetit. Prandaj kur ka adherime të formave të tilla, ndonjëherë vihet në dyshim edhe vetë kredibiliteti i njerëzve që janë kritik të pushtetit aktual, por në përgjithësi edhe të skenës politike, përfshirë dhe mua. Ndërsa zoti Rashiti thotë se askush nuk mund të dëmtojë shoqërinë civile. Ja, nuk duhet të frikohet se shoqëria civile do të mbetet pa aktivist, sepse do të ketë dhe do të vinë gjenerata të reja dhe ka shumë të tillë të cilët po presin në treg. Ka shumë njerëz studentë të cilët janë duke studiuar apo kanë studiuar jashtë. Shoqëria civile i mbetet që të organizohet më mirë të bëjë punën e vet. Këta njerëz që janë futur në politikë pavarësisht bindjeve të tyre, kanë shkuar me qëllim të japin kontributin e tyre dhe besoj që kjo është forma e vetme. Zoti Rashiti thotë se të gjitha partitë politike në Kosovë kanë nevojë për një freskim dhe demokraci të re të brendshme. Përmes inkuadrimit të rive është forma e vetme për të eliminuar të vjetrit, të papërdorshmet, dembelet, të korruptuarit dhe gjitha strukturat jo efektive të cilat reflektojnë edhe në funksionimin e administratës së shtetit dhe vetë shtetit. Zoti Korenica thotë se largimi i pjesëtarëve të shoqërisë civile në parti politike në një shtet normal nuk do të duhet të ndodhte, pasi që sipas tij të dyja këto kanë misione të ndryshme. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.